Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Filloj vëllezër me ligjëratën e parë në sirën ose jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me këtë seri ligjëratash ku së bashku me lenin Allah do të ndalemi stacion pas stacionit nga jeta e këtij profetit alaihi salatu wassalam, jeta e tij e bekuar, në cilën jetë kemi shumë mësime. Mi po nuk është qëllimi këtyre ligjëratave thjesht për t'i shtuar njohuritë tona dhe informatat tona mbi jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po qëllimi është për me e dasht, me njoft më mirë, me dasht, pastaj edhe me pasu dhe me ndjek rrugën e këtij pejgamberit alaihi salatu wasalam, që me këtë pasim të rrugës së tij dhe ecje pas gjurmave të tij me shpresu pastaj me fitu shpëtimin në dunjë dhe në ahiret. Filloj me ligjëratën e parë për rreth kësaj tematike që është tematika prej më kryesorëve që ka të bëjë me në jetën e muslimanit, domethënë me sirën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që është njeriu më i madh që Allah subhanahu wa taala e ka sjellë në këtë dunjë. Prej kohën e Ademit alayhis salam deri në kiamet nuk ka jetuar në këtë dunjë dhe nuk ka më jetuar një njerëz sikurse ai alayhi salatu wasalam. Allah azza wa jall kur krijoi njeriu Ademin alayhi salatu wasalam dhe pastaj pasardhësit e tij, i përzgjedhë ato krahas krijesave tjera, domethënë i bëni më të veçantë, i begatoi ata. Pastaj mesin e tyre përzgjedhi Allahu azza wa jall pejgambert. Dhe mesin e këtyre pejgamberëve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, Muhammed ibn Abdullah, që më ka njeriu më i mirë, krijesa më e mirë, dhe për cilin i tha: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ti të kemi dërguar si rahmet, si mëshirë për krijesa. Andaj ai alayhi salatu wasalam është më i përzgjedhuri nga të përzgjedhurit, nga pejgambert e Allahut subhanahu wa taala, që e ka prunë Allahu azza wa jall për mi nxjerr njerëzit nga errësira në dritë dhe nga devijimi në rrugën e Allahut në siratin mustaqim. Allahu azza wa jall e bani këtë edhe përzgjedhjet që të jetë njeriu më i mirë prej më të mirë me vëllazër. Prej më të mirë, andaj në këtë dunjë mundet me gjetë dikant që është i dalluar në ndonjë aspekt, në një sferë. Apo jo në ndonjë tjetër. Nësa pejgamberi alayhi salatu wasalam është më i dalluari në çdo aspekt. Edhe kur flasim për drejtësinë, më i dalluari, më i miri, kush është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Është njeriu më i dalluar në drejtësi, më i drejtë. Është njeriu më i mençur, më i urtë, më oratori. Është njeriu më lartpamës alayhi salatu wasalam. Është njeriu që është më trimi dhe më i dalluar në çështën e turpit dhe marrës, dhe më i dalluari në adhurim. Kudo që të shkojsh, çfarëdo sferë të përmendesh që ka të bëjë me virtytet e larta të mira, më dallumin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe sahabët në mesin e tyre dhe Ali radhiyallahu anhu tha: "Lam ara qablahu wala ba'dahu mithla." Nuk kam pa para ti, pas ti, njeri sikurse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj së bashku inshallah me lenin Allah do të ndalemi në disa stacione nga jeta, biografia e këtij njeriu të madh, që nuk pranohet shahadetin e Allahun vetëse pasi që e ke dëshmu pas shahadetin e Allahun ta dëshmoj që edhe ki është pejgamberi i Allahut. Andaj ti mundur është me dëshmu se ashhadu an la ilaha illallah, dhe veç kash nëse nalesh nuk pranohet kjo, nëse ti nuk dëshmon se ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kjo tregon se është njeri i madh, që Allah subhanahu wa taala ta ka patjetërsuar ti me dëshmu për pejgamberllokun e tij, nëse do me ta pranoj Allah azza wa jalla dëshminë për një jesimin e tij. Bele edhe Allah ta ka kurzu që nëse do ti të llogaritesh se i bind Allahut, ti dush me bind pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ti nuk pranon këta, në realitet nuk llogaritesh se i e bind Allahut azza wa jalla. Apo ç'është thënë Allah: "Man yuti ar-rasula faqad ata Allah." Kurdo që i nënshtrohet, që i bindet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i është bind Allahut. Në kuptimi se kurdo që nuk i bindet këtij, sa dush ti pretendon se i e bind Allahut, në realitet nuk llogaritesh se bind Allahun subhanahu wa taala, sepse nuk e bind pejgamberit alayhi salatu wasalam. Andaj nëse do me kanë jodhzum, dush me njoh dhe me përcjell rrugën e këtij pejgamberit, që tha Allahu: "Wattabi'uhu la'allakum tahtadun." Pasoni këtë pejgamber nëse doni me kanë tudhzum, ose edhe ajeti tjetër: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Nëse ju e pasoni, do të jeni tudhzum. Nëse ju nuk e pasoni, nuk jeni me kanë tudhzum. Çish mundesh me pasu të pejgamberin alayhi salatu wasalam nëse ti nuk e njeh jetën e tij, biografinë e tij, sunetin e tij alayhi salatu wassalam. Andaj edhe Allah azza wa jalla tha: "Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum." Nëse do Allah me dash, ti dush me ndjek pejgamberin sallallahu alaihi wasallam,
nëse do Allahu Azza wa Jall me të dashur. Andaj do të ndalim së bashku me sirën e këtij njeriu të madh, për cilin tha Allahu Azza wa Jall wa innaka la ala khuluqin adhim. Ti o pejgamber je në një khuluq adhim, në një moral, në virtyte të larta. Kjo është teskije për kujt? Lavdat për kujt? Për Rabbul Alaminit, ai që i ka kriju këtë njerëz dhe e di se ç'ka njeriu është i veçantë. Alayhi salatu wasallam bile vëllazë, Allahu subhanahu wa taala është betuna jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thënë wala amruka innahum la fi sakratin ya'mahun. Pasha jetën tonë. Allahu azza wa jalla lejohet më betun çka do. Mi po kur betohet Allahu diçka, çka tregon kjo? Kjo tregon veçorinë. Apo, madje kur është betun jetën e tij, kjo tregon se jeta e tij nuk është e rëndomt, është një jetë specifike që ti dush më marr dhe më mësu atë alayhi salatu wasalam dhe biografinë e tij. Do të ndalim së bashku vëllezër me njeriu i cili është i parë që do të ringjallet nga krijesat ditën e gjykimit. Me njeriu për cilën nuk ka më filluar Allahu azza wa jall llogarin e krijesave pa ndërmërsimin e tij. Do të thonë pa ndërmërsuar që pejgamberi alayhi salatu wasalam për cilën ne jemi ul bashkë me mësu sirën e tij, ose do të ulemi inshallah me lejen e Allahut së bashku me lezu ose me shtjellu jetën e biografinë e tij, që është pejgamberi i parë dhe është i vetmi i cili me ndërmërsimin e tij Allah ka më fillu llogarin. Apo e dini hadithin e gjatë, ku njerëzit do të shkojnë te Ademi alayhis salam pasaj pejgamber, pas pejgamberit, që ato veç ta lutin Allahut, ndërmësojnë te Allah, veç me fillu shefat llogaria. Mi po kur kush se pranon? Përveç pejgamberi alayhis salam, i cili thotë ana la, unë jam çaj që kam. Dhe shkon pastaj dhe ndërmëson te Allahu subhanahu wa taala. Dhe pa ndërmësu ki pejgamber alayhi salatu wasalam për umetin e tij, nuk ka më ndërmësu asnjë pejgamber për umetin e vet. S'është pejgamber i veçantë. Dhe është njeri i veçantë. Së bashku do të jetojmë me jetën e këtij pejgamberit që është i pari që do të hyjë në xhennet, dhe i pari pas të cilët do të hyjmë bashkë me të me shpresë. Na bën Allahu xhennetli, do të hyjmë veç pas tij alayhi salatu wasalam. Mund të hyjmë para tij, sepse është njeri i veçantë. Do të jetojmë së bashku inshallah. Do të kalojmë disa çaste momente me jetën dhe biografinë e këtij pejgamberi që nuk ka mundësi ti si ummeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka mundësi me e largu etjen vetëse pi haudit të tij. Vetëse kur të pish pi haudit të tij. A nuk ka mundësi ti me pi prej haudit të tij vetëse pasi që e ke njohur dhe ke përcjell hapat e tij, e tija. Apo vetëse pasi i llogarit se jep prej pasuesve të tij. A më kanë pas disa tjerë të cilët ndoshta e kanë njoft se përfaqësisht, ose ndoshta edhe se ka njoftë që kjo është shumë normale që pastaj mos më kanë pe pasuesve të tij. Ose nëse ka ndryshuar rrugën e tij, pastaj do t'ju thuhet thime suhkan, Allahu mos avop i tërë. Do të thuaj largono. Pse largono? Sepse s'kan çën pjatimve që e kanë pasur rrugën e këtij pejgamberi alayhi salatu wassalam. Andaj ne ulemi dhe kalojmë momente dhe çaste për me kanë me shpresë që këto momente dhe çaste të jenë për atyre që do të na ndërmësojnë te Allahu azza wa jalla, që të jemi për atyre që do të pimë për dorës së tij të ndershme fisnike alayhi salatu wassalam. Do të kalojmë së bashku vëllezër me jetën dhe biografinë e këtij burri që janë hap përderisa kanë qenë gjallë, janë hap dyert e qiellit, që nuk janë hap doni njeriu tjetër jashtë pejgamberit alayhi salatu wassalam kur ka qenë i gjallë. Do të thonë asnjëri që ka jetuar këtë dunjë, duke jetuar këtë dunjë, qoftë edhe pejgamberi Allahut, nuk e kanë hap dyert e qiellit vetëm pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj në hadithin që e thot pejgamberi Allahut, fantala ka bi Jibril hatta ata as-samaa ad-dunya fastaftaha. Thot do nis me mu Jibril alayhis salam, Isra dhe Miraj, tregimi i njohur, për cilën inshallah për çdo javë prestacione do të ndalim dhe do të flasim edhe më gjatë. Çka thot pejgamberi Allahut? Thot u nis me mu, thot Jibril alayhis salam. Dhe kur arritin qiellin e dunjas, thot kërkoi leje për mu hap. Dhe me laçja tha kush je? Tha Jibrili. Tha kush është me ti? Men ma ak. Kush është me ti? Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Tha a që ka dërgu? Tha po. Ka thonë pastaj me laçja merhaban bihi fa ni'ma al-maji'u jaa fa fataha. I ka thonë merhaba, mirë se erdhe, se sa i vizitor i mirë që je. I tha për pejgamberin alayhi salatu wasallam dhe pastaj e hapi qiellin e parë, dunjas, pastaj qiellin e dytë dhe kështu me radhë. Vazhdon hadithi. Inshallah do të flasim për gjëra gjatë. Çka tregon kjo? Kjo tregon se ti i parë si njeri që ke jetuar këtë dunjë që ka më të hap, tu ka hap dyert e qiellit. Atë kjo tregon për vlerën. Edhe veçorinë që ka ky pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Së bashku do të jetojmë vëllezër me jetën e këtij njeriu i cili është ai i cili ka pa xhenetin dhe xhehenemin me sytë e ballit. E jo vetëm me imagjinatën e tij ose në ëndër. Duke qenë i gjallë.
alayhi salatu wassalam, me sirën e këtij njeriu i cili ka hjek shumë. Ka hjek shumë vetëm e vetëm për me thirrë në fejen Allahut azza wa jalla dhe me ardhë që dini Allah deri tek ne. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tha: "Ulakat udhitu fillahi wa ma yu'dha ahad." Thot kam hjek shumë, çast shumë kam hjek unë se s'ka hjek asnjëri pikë këtij ummeti. Për çka? Për me kumtu dinin e Allahut azza wa jalla. Dhe thot pastaj në vazhdim: "Walakat atat alayya 30 min bayni laylatin wa yawmin, wa ma li wa li Bilalin ta'amun ya'kulu dhu kabadin." Dhu kabidin. Thot 30 ditë dhe net kanë kalu. Dhe unë dhe Bilali s'kina pas ushqim qoftë edhe pak me hangër, veç ka mujt me fshef Bilali në sqetullën e tij, domethënë pak ushqim, brenda 30 ditë vëllazër. 30 ditë edhe natë. Pse? Kjo tregon çka? Pse ka hek pejgamberi alayhi salatu wasalam maltretimet që ja kanë bërë, për cilët diçka prej tyre kena me fol mushrikët. Ati alayhi salatu wasalam e kanë nxjerr prej vetlindjes. Ja kanë nxjerr edhe dhomët e tij alayhi salatu wasalam, e kanë gjakos pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kanë maltretuar dhe e kanë kërcënuar derisa dhe janë kërcënuar me vrasje. Ama nuk u nal pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dhe kjo është dëshmia e asaj që thotë se s'ka njerëj që ka hek më shumë se unë për me kumtu dinën e Allahut. Derisa shka? El yawma akmaltu lakum dinakum. Sot e kam përsosur për juve fen. El yawma akmaltu lakum dinakum. Sot për juve kam përsosur fen. Allahu azza wa jalla. Derisa është plosu feja, Allahu subhanahu wa taala nuk ja ka marrë shpirtin këtij pejgamberit alayhi salatu wasallam, po edhe ai alayhi salatu wasallam nuk është nal. Andaj kur Allahu azza wa jalla tha ya ayyuhal muddathir kum fa anzir. Ta boll mos ka mo pushim për ti. U krimo. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 23 vite pasaj është vazhdimisht nuk është nal derisa ka mbri dini Allahu azza wa jalla dhe ka më mbri inshallah me lejen Allahut që do përmendem në një hadith tjetër. Andaj do të nalim me sirën e këtij pejgamberit, njeriu shumë të madh vëllazër. Njeriu i madh, domethënë çdo sferë dhe çdo meydan. Kur flasim për ibadetin e tij, ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala derisa janë on kom dhe ka thënë pastaj fala akuna abdan shakura. Çish mos jem unë rob falënderues. Apo e ka adhuruar Allahun subhanahu wa taala çat shumë derisa janë on kom në namaz dhe ka thënë fala akuna abdan shakura. Kur flasim për moralin e tij, vërtetat e tij, ka qenë njeri i butë, ama ka qenë edhe njeri i modest. Ka thënë sahabë la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam. Mos teproni në lavdata. Sikur se kanë tepru krishterët me birin e Maryamës. Wa inna ana abduhu. Kjo është rivajet në Buhari. Unë jam robi i Allahut. Andaj thoni robi i Allahut dhe rasuli i tij, alayhi salatu wassalam. Ka qenë edhe i butë, zemërbut. Andaj shtregon edhe Enes radhiyallahu anhu, ky transmetim është në Buhari. Fa khadamtuhu fi al-hadari was-safar. I kam shërbi pejgamberin alayhi salatu wassalam, hadithi i njohur 10 vite, apo. E kam shërbi thot hadara dhe safar. Do thonë edhe kur ka qenë vendas në Medinë, po edhe jashtë Medinës. Jo vetëm Medinë, po edhe kur ka qenë si udhëtar që tregon ndonjëherë i lodhesh peripecitë e udhëtimit, ato vështirësitë e udhëtimit. Njëri mundet ndonjëherë me dal pe vetvetes vet, apo. Pejgamberi alayhi salatu wasallam edhe hadara dhe safar thot asnjëherë thot Enes radhiyallahu anhu, thot ma qala li shay'in sana'tuhu lima sana'ta hadha hakaza. Thot nuk ka thonë asnjëherë në këto 10 vite për diçka që e kam bën, pse e ke bën kështu? Ose për diçka që nuk e kam bën, pse nuk e ke bën kështu? A ka mujt mi thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam dhe çdo gjë që i kishte thonë kish pas hak, drejt. A kjo tregon çfarë sjellje dhe moral ka pas alayhi salatu wasallam, ka qenë fytyrë hapur. Edhe Xheriri radhiyallahu anhu, Xheriri ibn Abdullah thot ma ra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qattun illa tabassam. Nuk më ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam asnjëherë nuk më ka taku, vetë ka qenë i buzëqeshëm. Do thonë vështirë vëllazër, domethënë një jetë bajke e gjatë edhe me çështjet vështirësi, domethënë edhe ka udhëheqës i shtetit domethënë dhe ka pas armiq të jashtëm dhe të brendshëm, apo Xheriri radhiyallahu anhu ka pranuar Islamin në Medinë. Thot ma ra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatt illa tabassam. Domethënë sa herë që më ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pa marr parasysh çfarë halli dhe derti ka pas. Tabassam shaki faj ti, pse unë kam hallet e mia, apo dhe i kam dertet e mia. Ti nuk duhesh me vërejt këta. Unë do të më marr dhe mu pajis me këto virtytet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe këta kena, për këtë arsye ne kemi zgjedhur me jetu bashkë inshallah me jetën e këtij njeriu të madh. Ishte edhe i butë me të dobtit edhe të smurit. Alayhi salatu wasallam. Jo vetëm se ka shkurtuar vet namazin, sikur thosh transmetimi, edhe ta përmendim inshallah. Kur ka hin namaz takshomit ka dashur me zgjat namazin. Veç e kanë një fëmijë tu kajt, dhe është dhimbt ose ka pas parasysh domethënë mos koncentrimin e nanës edhe ka shkurtuar namazin. A thotë kum himen jetë për me zgjat. Dhe pastaj kur ka ardhur Muadhi ka thënë fetanun ante ya madha fitnaji që ka zgjat namazin.
Ka thonë mjafton me lexu këta dhe këta në namaz jasisë. Pse do të thonë ti dush me pas parasysh kanë kim mas. Ti mundesh me zgjat namazin dhe ti mundesh me hisë imam dhe pastaj më hub namaz duke lexu, se ki tjetër breng thash. Ama nuk duhet këta me kanë në barën edhe e xhamatit. Andaj dush me pas këtë parasysh, mirë po këtë pse pikujt e kena marr, pikëti që është i mashirshëm alayhi salatu wassalam. Ishte edhe bujar vëllazë dhe nuk ka pas mundësi dikush me ardhmë kërku taj diçka dhe me kthi. Andaj tregon Hakim ibn Hizami rahimahullah radhiyallahu anhu thot sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an fa'atani thumma sa'altu fa'atani thumma sa'altu fa'atani. Thot kam kërku për diçka për pejgamberit alayhi salatu wasallam ka dhënë. Thot prapi lipa, thot prapë më thon. Prapi lipa, prapë më thon. S'shnal. Milën transmetim tjetër thot ja'a rajulun fa'atahu ghanama bayna jabalain. Ka një njeri dhe i ka thonë dele, çka ka pas mes dy luginave. Vëllazër, ato delet kanë ose pi zoçatet ose pi plaçkave të lutës. Dajve që ka pa ato, ka thonë sa shumë dele, ka thonë ai do? Ka thonë po, merri. Si ka besu? Atë ka shkuar te populli, ka thonë njerëz, shkon te pranojnë Islamin se ki hip ka si njeri që studet fukarallëkët. Pse? Ama fukarabe, do të ka pas momente që ta përmendim, s'ka pas mundësi as me gjeta në hurm të keqe me hangër. Am kur ka ardhur mundësia për me dhënë sadaka, se s'ka jetuar për këtë dunjë. Ka jetuar për në ahiret. Vetëm ti pranoj Islamin. Vetëm ti bën sebeb për me pranuar dikush Islamin. Edhe nëse është nëpërmjet shpërndarjes së deleve ose dhënve. Është një rast tjetër kur një prej sahabeve ka pa një burde, ka pa një fallë xhube ose një tesh vesh pejgamberit alayhis salatu dhe ka thonë uksuniha ma ahsanaha. Ka thonë apo më jep me vesh sa e mirë që është. Pejgamberi alayhis salatu ka heqë dhe ka thonë. Sahabët pasaj kur e kanë pa këta e kanë çortu, ka thonë pse ja lipe? Te e di se ai çdo gjë që ti lipish ai nuk e kthen. O thot nuk e kum lip vallahi se për me vesh. Po kum dashur që kjo tesh që ka vesh pejgamberi alayhis salatu që ka prek trupin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me kon çefini jam, ditë edhe në me kon çefini ti. Sahabët që i thonë, pse e lipe kur e ke ditë që ki nuk kthen. E kanë ditë që nuk kthen. Andaj shembull kjo nuk ka kthisa koni bujarët dhe xhumer. Kur flasim vëllezër se sa i madh akon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në dhënien shpresë tek njerëzit, edhe atëherë kur ndoshta nuk ka pas për llogarit me këtë dunjë, domethënë që dush me dhënë shpresë. Apo pejgamberi alayhi salatu wasallam përmend edhe pak këtë ditë la yablugan hadha al-amra ma balaga al-layl wa an-nar. Kam mrin çka punë. Cila Islami, aty ku mrin nata dhe dita. Kam mrin dhe kam hinë çdo shtëpi, qytetit edhe katunit. Dashte dikush, i pëlqejti dikujt apo nuk i pëlqejti. Kam mrin këtë ditë. Apo kam mrin kur ky nuk unal alayhi salatu wasalam. E për jetën e këtij inshallah së bashku kena mësu. Kur do të flasim për betejën e Khendekut, më gjatë, mes atij kimë pa te çish pejgamberi alayhi salatu wasalam të athini shkam ka thonë Allahu akbar. O të jetë li me Fatihu Sham. Thot Allahu akbar mu dhan çelësat e Shamit. Pastaj pak më vonë për zdyti, mu dhan çelësat e Persisë, prapë për treti, mu dhan çelësat e Yemenit. Ti tash i tu grini një grop që i tu i ti mor sebepet për një armik që është në për llogari shumë më i madhësh. Apo i të botash një hendek me idenë Salman el-Farisiut radhiyallahu anhu, që është që këto momente ti po jep një sjarit që është i pabesueshëm për sahabët, domethënë çato momente ama e kanë besuar ato sepse ai nuk ka fol nga Hameti alayhi salatu wasalam. Andaj akon që ka thonë edhe Allahu azza wa jalla s'ka guxuar me fol fjalë vetëm me domethënë urdhën ose me porositë Allahu subhanahu wa taala. Dhe me jetën e këtij burri të madh do të ndalemi inshallah së bashku. Nuk ka pas të pirë vëllazër që nuk e ka shpërndar, që e ka ditë dhe nuk e ka shpërndar me sahabët. Që thot edhe njëri prej sahabëve thot, ma yakun në hadithin e përmend, do thonë ma yakunu indi min khairin falan adkhirahu ankum. Hadithi është muttafaqun alayh. Buhari Muslim thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka dënë të mirë që e di unë, e ta nali, mos ta kursej, mos ta jap juve. Ka më shpëndate ju, sepse unë do të mirën, apo ka dosht umetit e jam sahabët që i ka pasur para. Abu Dharr radhiyallahu anhu thot, tuwfi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ta'irin yuqallibu janahihi fi as-sama illa dhakara lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minhu shay'a. Thot nuk ka ndrujet pejgamberi alayhis salam, do thonë nuk është ndapje neve. E të ketë doni zok mbi kokat tona që ka fluturuar vetë se na ka tregu diçka të mirë dhe të hajrit dhe të dobishëm për atë zokun. Andaj edhe sahabët që kanë jetuar bashkë me ta, sa më shumë që e kanë njoft, dhe s'ka pas dikush që e kanë njoft më shumë se sahabët e kanë dashur më shumë, e kanë madhruar më shumë, e kanë respektuar më shumë alayhi salatu wasallam. Andaj tregon Urwa ibn Zubair thot idha amarahum ibtadaru amrahu wa idha takallama khafadu aswatahum indahu wa ma yamudduna an-nazara ilayhi ta'dhiman lahu.
Kur i ka urdhëruar diçka pejgamberi alayhis salam kanë përshpejtuar sa më shpejt ti zbatojnë urdhnat e tij. Apo pastaj thot kur ka fol pejgamberi alayhis salam, s'është një zonë tjetër kujt. Dhe pastaj thot kur i kanë pa pejgamberin alayhis salam kur është drejtuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, asnjëri prej tyre s'ka guxuar me pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga madhështia dhe respekti që kanë pasur ndaj atij. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu thot idha takallama sakata an-nasu ka'anna ala ru'usihim at-tayr wa yamtathiluna awamirahu. Thot kur ka fol diçka pejgamberi alayhis salam, të tjerë kanë hesh sikurse me pas mbi kokën e tyre zok. Pejgamberi alayhis salam ka dash vëmendjen e tyre, më jo që mos më lëviz ato. Më s'ka jo as kanë lëviz ato. Derisa sikurse me pas zosh dikush në kokën e tyre. Dhe pastaj thot kanë përshpejtuar për me i zbatuar urdhnat e tij. E tash me jetën e këtij pejgamberit alayhis salam ne kena mundal, sepse kena disa obligime me këtë pejgamber alayhis salam. Njëra prej obligimeve është bindja dhe respekti dhe sjellja e rrugës së tij. Allah tha në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot kullu ummati yadkhuluna al-jannata illa man aba. Çdo kush prej ummetit tan ka me hyrë në xhenet, përveç atij që refuzon. I thon sahabët e Rasul kush refuzon me hyrë në xhenet, çka tha? Man atani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. Kush më ndjek mua, më pason mua, ka me hyrë në xhenet. Kush nuk më ndjek, ata nuk do me hyrë në xhenet. Ti shumë është me pasu ti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nëse nuk e njeh biografinë e tij, nuk e njeh jetën e tij, nuk e njeh sunetin e tij. E këto janë ligjërata për me kuptuar sunetin e tij alayhi salatu wassalam. Gjithashtu e kemi obligim në kur ta njohësh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj me dash. Dhe jo vetëm me dash, po me dash më shumë se sa çdo njëri prej krijesave të tjera. Duke përfshi këto edhe vetveten tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadith është muttafaqun alayh, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Nuk ka besu askush me juve ç'është duhet. Përderisa nuk më do mua më shumë se sa do prindërit e tij, evlatët e tij, edhe njerëzit përgjithësi. Dhe hadithi i njohur që e keni edhe inshallah ta përmendim ndonjëherë, hadithi i Omerit radhiyallahu anhu, që tregon se edhe më shumë se sa vetveten tonë dush me dash pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse është ai arsyeja krijesat që ti të bani me njofti rrugën te Allahu azza wa jalla. Për te Allahu. Andaj dush me dash më shumë se vetveten tonë. Dhe Allahu azza wa jalla për ta tha, ju e keni urnak. E keni mosur, e keni model pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. E keni pejgamberin sallallahu alaihi wasallam modelin më të mirë, nekun më të mirë. Ama për kanë urnak liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Për atë që e shpreson takimin me Allahun dhe ditën e gjykimit. Andaj ka thonë ulemaja pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është urneku më i mirë, pa diskutim sepse këtu Allah po azza wa jalla ka përzgjedhur ti urnek, ama thotë nuk ka në historinë e njerëzimit dikush që ti e ki urnek në çdo aspekt. Sikur sa është pejgamberi alayhi salatu wasalam. Andaj nëse dikush është tregtar, e ka urnek pejgamberin alayhi salatu wasalam, i cili ka bërë tregtime pasurinë e Hatixhes radhiyallahu anha, Hijaz mes Hijazit dhe Shamit. Nëse dikën e ka sprovuar Allahu azza wa jalla me fukarallëk, e ka pejgamberin sallallahu alaihi wasallam urnek, i cili është sprovuar në Shebu Abi Talib, kena më fol, vitin e 7 të pejgamberllëkut kur e bojkoton mushrikët fisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për arsye të pejgamberit alayhi salatu wasalam. 3 vite rreshtas. Fukarallëk të madh s'kan çka me hangë dhe me pi, domethënë ai fisi. Derisa janë edhe piskamet e fëmijëve, domethënë nga uria e madhe. Për çka? Veç për arsye se ka bërë davet pejgamberi alayhis salam. Je sprovuar me fukarallëk, e ki model pejgamberin alayhis salam, i cili bani hijret pe Mekës Medinë dhe ketila Mekë për hir të Allahut. Ka pas momente gjatë me qëndrimit në Medinë se s'ka mujt që shosh edhe në hadithin e Omerit radhiyallahu anhu. Ma yajidu min ad-daqli ma yamla'u bihi batna. S'ka mujt të as daql me gjet. Daqli thot hurmës keq vëllazë. Kur i përzgjedhin ato hurmat, daqlin e hekin anësh. Domethënë nuk jeti për me hangër, ja upin hayvanatëve. As çasi hurme alayhi salatu wasalam s'ka mujt me gjet veç pak me mush barkun e tij. Nëse të ka sprovuar Allah subhanahu wa taala me fukarallëk çaki këtë model alayhi salatu wasalam. Nëse dikan Allah azza wa jalla ka sprovuar dhe e ka bërë jetim. Pejgamberi alayhi salatu wasalam dul këtë dunja dhe babën e tij nuk e takoi. Domethënë duke qenë barkun e nanës ndroi jetë baba vet. Pastaj kur i bani 6 vjet ndroi edhe nana. Pastaj u dëshmoi u shpërngul në kujdesën e babgjishit edhe minjës që çdo përmendë. Andaj ki model edhe në këtë aspekt. Është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam model edhe për atë i cili gjykon mes njerëzve ose pajton mes njerëzve. Jo dini rastin, po inshallah ta flasim edhe gjatë kur me kasit e rindërtuan çavën edhe dashën pastaj me vënë gurin e zi në vendin e vet. Po kur s'muj kemu marrë vesh për fisave kush ka me pas këtë privilegj.
Pejgamberi alayhi salatu wasallam erdhi me zgjidhje të mirë. Dhe e shujti këtë si fitnë që ka mujt më bën shumë fitnë e madhe. Ai ishte i ri pejgamberi alayhi salatu wasallam atar. A mosh model. Mosh model në çdo aspekt. Andaj është edhe në këtë pikë, mos flasim pastaj kur si pejgamber domethënë ka gjykuar dhe i ka drejtuar dhe ka pajtuar njerëzit. Nëse dikush është bashkëshort, e ki modelin më të mirë pejgamberin alayhi salatu wasallam, si është sill me Hatixhen, si është sill me Aishën dhe me gratë tjera radhiyallahu alaihin. Nëse je bab, çka është sjell pejgamberi alayhi salatu, ki modelin më të mirë me Fatimën, me Ibrahimin, me evladet e tjerë radhiyallahu anhum ecma'in. Nëse je babgjysh pasaj, çka është sill pejgamberi alayhi salatu me nipat dhe mbesat, me Hasanin, Husajnin, Umame radhiyallahu anhu. Do të thonë çdo aspekt e ki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam jornak, sepse është jetë që Allah azza wa jalla thotë laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. O modelin më të mirë, ornekun më të mirë e ki pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që pastaj me pas më të çat rrugën drejt Allahut azza wa jalla dhe me fitu dhe shpëtimin në dunjë dhe në ahiret. Andaj vëllazër, këto ligjërata vijnë, do të ligjëratat që kanë të bëjnë me sirën e pejgamberit alayhi sallam janë sa herë të rëndësishme, po në veçantë këtë kohë vëllazër. Veçantë në këto rrethana që jemi duke i jetu dhe jemi dëshmitar, andaj të parët tonë i ka kushtuar shumë vëmendje dhe rëndësi mësimin e sirës. Dhe u ka mësuar fëmijëve sirën sikur se u ka mësuar surën. U ka mësuar sirën sikur se ka mësuar surat e Kuranit. Tregon Ali ibn al-Husaini rahimahullahu taala thot, na kanë mësuar thot kunna nu'allamu magazi an-nabi sallallahu alaihi wasallam kama nu'allamu surata min al-Quran. Na janë mësuar fragmentet nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wasallam sikur se na janë mësuar edhe surat e Kuranit. Dhe kjo tregon se ti dush me njoft këtë pejgamber alayhi salatu wasallam, sepse është një prej 3 themeleve, parimeve të dinit Allahut, që duhet me ditë çdo musliman. Është janë prej një themeleve ma'rifatun nabi sallallahu alaihi wasallam, po, me njoft pejgamberin alayhi salatu wasallam, me njoft Allahun, me njoft pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me njoft kan dinin e Allahut. Dhe ti nuk ka mundësi pastaj me besu pejgamberin vetëm pasi që ta njohësh. Kur ta besojsh pastaj dush me dash, apo ose dush me dash për me besu dhe me ndjek hapat e tij alayhi salatu wasalam. Dhe kjo është obligim tash për çdo musliman dhe muslimane. Amo nuk mjafton vetëm me njoft. A përmend në fillim ligjëratës, nuk mjafton vetëm me njoft. Mundesh me kon i specializuar sirën e pejgamberit alayhi salam. Mi ditë detaje që ndoshta edhe dikujt pi sahabëve i kanë ikë. E ti mi ditë për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mi po nëse si ndjek hapat e tij nuk bën dobi këto. Ata nëse kur dalesh para me laçeve që kanë më të marrë sual në varr dhe kanë në vetë për kush është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk i më shumë më përgjigj edhe nëse i ke qenë prej atyre që i kanë ditë me profesionalizëm, domethënë çështjet e sirrës. Ata nuk janë këto veç thjesht për më i marr informata dhe di, po kjo janë veç me njoh më shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që pastaj me pas edhe më të lehtë edhe më të mundshme, domethënë se ndjekjen e sirrës së tij dhe përfundon vëllazër kushdo që do me kanë shoqëruesi ti në ahiret, do të me dasht, me besu, dhe me përsel me ndjek hapat e tij. Dhe është fjala e Allahut, në këtë fjalë do ta përfundojmë. O me yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayhim. Kushdo që bindet Allahut dhe Rasulit, alayhi salatu wassalam, do të kika me kanë me ata të cilët Allah i ka begatu, pejgamberët, siddiqat, shahidlerat, wa hasuna ulaika rafiqa. Dhe shoqëria e mirë që janë ata. Dhe lutim Allahun subhanahu wa taala që këto ligjërata që do të jemi dëshmitar të atyre nëse Allah na jep imër, t'jenë sebeb që neve me na shtu dashurinë ndaj pejgamberit alayhi salatu wasalam, me na shtu ndjekjen e sunetit e tij dhe me na bën pe atyre që do ta fitojmë shefatin e tij ditën e gjykimit. Wallahu ta'ala alam, sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.